Mirëmbrëma zonja dhe zotrinë, mirë se vini në formatin 60 minuta për këtë diel. Në fakt, ndryshe nga javët e kaluara, unë duhet të filloj pak me një reagim që dhe disa komente që qarkullojnë në rrjetet sociale kohëve të fundit mbi çështjen e profilizimit politik të qoftë emisionit apo dhe qoftë kronikave editoriale që unë bëj çdo ditë në televizionin Sot 7. Në fakt, duhet të theksoj që asësi gjithmonë në këtë televizion panshmëria dhe kualiteti i informacionit është tepër i lartë qoftë në linjën editoriale. Për këtë do që ka mendime të ndryshme, ftoj në qoftë në këtë studio, qoftë në studio të tjera, të vilet japi ato mendime dhe s'është as pak problem. Për këtë ditë e sotme, në fakt kemi një temë paksa të nxehtë, ndërkohë që LSI ndes motorët për zgjedhjet e 25 prillit dhe për këtë arsye sot në studio kam Tea Shkëmbin, të ftuar kryetare e lëvizjes rinore për integrim në qytetin e Pogradecit. Faleminderit. Gjithashtu dhe zotin Dorian Latiflari, zëvendës kryetar i lëvizjes socialiste për integrim në qytetin e Pogradecit. Faleminderit sot. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesë. Duket sikur lëvizja socialiste ka filluar një intensitet lart takimeve, zgjedhjeve, por para se të fillojmë këtë pjesë, një prezantim tuaj të shkurtër, pasi nuk keni shumë muaj që jeni në pozicionin e nënkryetarit të kësaj force politike. Patjetër, unë angazhimin tim me Lëvizjen Socialiste për Integrim e kam patur që prej marsit të vitit 2012, atëherë një angazhim minimal mund të quajmë, por duke parë që programi i LSI-s ishin mbështetje ndaj të rinjve, dhe për këtë arsye si thuash mjoshi ky lloj programi. Gjatë gjithë kësaj kohe nuk jam shkëputur asnjëherë nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Jam angazhuar në vende pune të ndryshme. Pra në strukturat e përëndshme kryesisht. Pa tjetër, po. E kuptoj. Shof që në vazhdën e nisës kësaj fushate, duke sigur ka një aktivizëm elektoral, duhet të them, të Lëvizja Socialiste për Integrim. Duhet shof historikisht. A është njëjtë ky aktivizëm apo ndodh vetëm në periudën para zgjedhore? Shiko, mendoj ndryshe nga partitë e tjera, Lëvizja Socialiste për Integrim e ka patur historikisht atë lidhjen e fortë me bazën. Pra ne nuk e se jemi në fushat vetëm periudën që në i lejon ligji, por ne në fushat elektorale jemi gjatë gjithë kohës. Nuk kemi ne, do me thënë që është periudë opozite apo është periudë pushteti, Lëvizja Socialiste për Integrim gjatë gjithë kohës në teren, për të gjuar problematikat e qytetarve, halet, në gjitha ato që i shqetësojnë qytetarët. Në fakt, unë duhet ndaloj dhe pak tek Tea. Zënjush Tea Shkëmbi, në fakt, është era e parë që ajo del publikisht në media. Dhe duhet të përgëzoj për vetëm arsye, sepse është të paktën nga tre forcat e mëdha politike, vetëm një vajzë e cila drejton një forum politik. Është e vështirë që të drejtohesh një forum politik, sidomos në një situatë pak sa ndoshta të tensionuar politike në vend, qoftë edhe në qytet. E kuptoj, të falenderoj në radhë fare dhe për pyetjen. Sigurisht, të qenit një vajzë, të jetë pjesë e një politike është e vështirë. Është një sfidë me veten në radhë parë, po dhe me të tjerët, sidomos në teren, pasi tereni është pjesa më e vështirë. Por kur shikon që ke mbështetje, kur shikon që pranë vetes ke njerëz të cilët ty të japin frymë të ecësh përpara, të jesh vetvetja dhe të arrish ato synime si i ri, si një i ri që do të arrish. Gjithsesi, unë për këtë fakt jam shumë e lumtur që jam sidomos pjesë e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kjo mundësi që më është dhënë mua është një mundësi që ju jepet gjithë rinjve, të cilët tashmë dhe ne jemi në para luftës, por duhet të pyes, është unë e fola edhe pak me Dorianin tani për çështjen zgjedhore. Ju si vajzë keni të vështirë të dilni në teren me grupacionin e të rinjve apo për të bërë fushat dhe për të parashikuar një platformë tuaj? Absolutisht. Jo. Unë mund të them se çdo ditë takojmë me të rinj, çdo ditë jam pranë të rinjve, çdo ditë dëgjojnë të rinj të cilët shprehin problematika dhe pse jo dëshirat e tyre për të qenë pjesë e forumit tonë.
Kjo për shkak edhe të programit që ka dalë, pasi programi që ne do ta diskutojmë më pas, po. Por edhe nga mundësia dhe nga ajo që shohim tek Lëvizja Rinore për Integrim. E kuptoj. Nga ana tjetër, unë duhet të kthehem pak tek Doriani, duke se më falë që po drejtohem me Dorianin. Dori më mirë. Okej, për sa i përket pjesës fotove dhe takimeve në teren, shoh që kohëve të fundit unë e potencova edhe në fillim, ka një angazhim më të dukshëm ndoshta se herët e tjera. Ju potencuat që është një parti e cila funksionon dhe kur nuk kemi fushat elektorale, por unë shoh kohëve të fundit një përqindje të takimeve. Ju lutem me materialin numër 2 të më ndjeki në studio. Siç duket, ju keni shkuar në disa zona. Patjetër, ne çfarë kemi diskutuar në këto zona me banorët, me qytetarët dhe çfarë i keni ofruar atyre? Materiali numër 2, lutem ndërkohësisht. Patjetër, unë siç e thash edhe më pak më parë, ne jemi gjatë gjithë kohës terren, në lëvizje, kohët e fundit kemi një intensifikim të aktiviteteve elektorale, por kjo edhe për shkak sepse ne na kërkojnë edhe qytetarët që të jemi prezent atje nëpër zona. Pasi ato janë zona të cilat të thuash janë të harruara nga pushteti, qoftë nga pushteti qendror apo nga pushteti vendor, dhe sipas kësaj qytetarët kërkojnë prezencë të partive politike apo të njerëzve që ata mendojnë që nesër pas nesër do të zgjidhin dy halla apo probleme, apo edhe për shkak të mungesës së investimeve mendoj sidomos zonat e thella ka një problematik të madhe sa i përket investimeve, dhe për këtë arsye ata duan një lloj garancie nga ne që nesër ne nuk do të jemi si këta që janë sot. E kuptoj. Do të thonë pse këta njerëz e kërkojnë këtë gjë? Çfarë ka ndodhur me qeverisën aktuale që sipas jush i bën këta njerëz të jenë kështu revoltuar? Mund të themi që rilindja katërvjeçarin e fundit këta njerëz i ka dëmtuar çdo lloj të drejte, dhe për këtë arsye ata ndihen të cunguar dhe kërkojnë një dritare ku ata mund të dëgjohen, të shprehen. Për këtë arsye mendoj se ata na kërkojnë neve të jemi prezente në ato zona. E kuptoj. Pak a shumë ne ndjekim edhe pamjet në që po transmetojmë me telegjë regjia, dhe duket që takimet duken që thjesht vetëm në ambiente të hapur edhe me shumë njerëz, por edhe në brenda familjeve të ndryshme. Duhet të them për sa i përket edhe Teas, të rinjtë në qytetin e Pogradecit, në kontakt me ju, çfarë mendojnë për Lëvizjen Socialiste dhe propozitat? Më falni, Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe propozitat e kësaj të fundit në rrafshin edhe në betejën politike. Si ndjen ata në këtë moment? Në radhë të parë, në fakt, ajo që më prek më së shumti, mua nga të rinjtë është humbja e shpresës. Të humbësh shpresën, njëri është, do të thotë që për të ka mbaruar çdo gjë. Në momentin që njëri shenjë një dritë, shenjë një shpresë të vetme tek një parti, atëherë do të thotë shumë. Do më thënë, akoma ka të rinjë që besojnë në partë? Ka të rinjë që besojnë, ka dhe shumë të rinjë të cilët janë të zhgënjur, pasi shumë premtime për të rinjë të janë dhënë, sidomos për në lidhje me arsimin, arsimi tani është bërë ajo që për të rinjë të duhet një gangren, po, një gangren, se faleminderit, një gangren e vërtet. Në fakt, ajo që më ka shqetësuar dhe më shumë është në lidhje me gjimnazistët. Në rast se ti takon një gjimnazist që është përpara se të shkojë në universitet, ai është i shokuar me veten e tij, nuk di çfarë zgjidhje të bëj. Pra ne duhet jemi të aftë që një gjimnazist t'i tregojmë lidhjen e arsimit me tregun e punës. Pra, ata nuk janë të qartë. Nuk janë të qartë për të ardhmen e tyre. Domethënë ne duhet të jemi ata që duhet t'ju shndrojmë pranë të rinjve, duhet t'ju tregojmë rrugën e dur, pse jo, një degë të dur që tregu i punës nesër të jetë një mundësi shumë e mirë për ta. Një pyetje jo, të brendshme, pak a shumë. Çfarë të pyesim më shumë ata bashkëmoshatarët e tu? Cila është gjëja? A do bëhet Shqipëria? Kjo është një pyetje më e. Pak a shumë duhet të them përsëri tek ju zoti Latifari për sa i përket pjesës së impaktit të marr nga ato grupimet që ju takoni në teren. Duke qenë se të paktën siç ju e lançoni janë përditshme takimet e ngjashme, dhe cili është impakti që u merrni në lidhje me këtë situatë? A ka një mbështetje Lëvizja Socialiste për Integrim në qytetin e Pogradecit, apo duket se përsëri qëndron në stadat normale të viteve të shkuara? Shiko,
unë mund të them që pas masakrës në vitit 2017, që bëri rilindja me zgjedhjet qendrore, të cilat edhe media ndërkombëtare publikuan, njerëzit janë frustruar dhe janë të mllëfosur, dhe mezi e presin 25 prillin, të duhet ta dëgjoj mirë, mezi e presin 25 prillin, sepse ata duan me pa tjetër që e drejta e tyre të shkojnë në vend. Nuk mundet një parti politike të përdhos të drejtat e një populli. Prandaj, edhe jo vetëm Lëvizja Socialiste për Integrim, por edhe opozita do të marrë një mbështetje spektakolare në këtë zgjedhje. Jo potencuar dhe opozita. Patjetër. Domethënë, këtu përfshin edhe Partinë Demokratike apo jo? Po, opozita bashkuar, nuk është vetëm Partia Demokratike, janë edhe partitë e tjera. Këto subjektet kanë rënë dakord që momentalisht mos jenë në listat përbashkëta. Po, si e shihni këtë ju? Një avantazh apo disavantazh? Mendoj se kjo është thjesht një kalkulim matematik, i kanë bërë partitë secila në kalkulimet e tyre dhe mendoj që është avantazh. Pse jo? Sepse ti ke mundësi që publiku t'i ofron më shumë alternativa të zgjedhi. Sepse nëse do të ishim në një listë të veçantë, ne do të kishim vetëm 140 kandidat normalisht. Nëse jemi në dy lista, ne kemi 280. Nuk mendoni se njerëzit kanë një lloj diapazonit të gjerë të zgjedhjes së kandidatëve. Nuk mendoni se mundet të hiqni deputet nga njëri dhe tek tjetri tek subjektet opozitare, ndërkohë që kjo mund mos sjellë ndryshim të numrave tek majoranca? Shiko, nuk besoj se është shumë e rëndësishme kjo, se sa është e rëndësishme, mendoj që njerëzit dalin të votojnë sepse është e sigurt që sa më shumë njerëz dalin votojnë, aq më shumë ata duan ndryshimin. Pak rëndësi ka se cila parti mund ta marrë. Mjafton që opozita të sjellë ndryshimin, por dhe të jetë një ndryshim jo siç ka ndodhur herët e kaluara, por të jetë një ndryshim sa më i madh. Ne kuptojmë. Përse do qëndrohet tek ju përsa i përket oponencës dhe opozitarizmit, domethënë dy elemente qendrore përsa i përket pluralizmit politik. Duket e kam cituar shpesh herë në studio sikur ka një heshtje. Ka një heshtje nga partitë opozitare që aktivizohet shpesher vetëm në çështje fushatash. Nuk mendoj sepse që ka në një lloj heshtje Lëvizja Socialiste për Integrim gjatë gjithë kohës ka qenë denoncimet her pasershme. Edhe Lëvizja Socialiste për Integrim gjithashtu ka bërë në Pogradec ka bërë denoncimet e saj. Kështu që gjatë gjithë kohës dalin denoncime edhe nga opozita bashkuar komplet. Megjithatë ky është një mendimi juaj, më kupton, por nëse është mendimi im, kjo është pak shumë. Nuk është konstatimi im, kështu që unë konstatoj që ne kemi qenë prezant në opinionin publik për denoncuar raste apo abuzime të ndryshme. E kuptoj. Ndërkohë duhet të qëndroj përsëri tek një reagim, materiali numër 1 ju lutem shoqëroj në sken dhe për sa i përket një postimi që është bërë nga ju në rrjetin social Facebook në lidhje me një reagim. Siç duket ju keni replikuar kundër një portali i cili ka akuzuar ose ka hedhur hipotezën se nga Lëvizja Socialiste për Integrim ka filluar një luftë të ftohtë me Partinë Socialiste dhe këta të fundit po ju heqin eksponent tuaj nga radhët e partisë tuaj. Faleminderit që nxorë. Është kjo unë mendoj që është një tellall mediatik. Kështu i quajon këto, shashka mediatike që mundohet të hedhë rilindja, por këto janë urdhrat të rilindjes të qendrës tashmë. Kështu që kjo është një strategji e tyre që nuk do t'u shkojnë, nuk besoj se ata do ta ndalin dot vrullin e trinjve të rejave në 25 prill. Le të mundohen të thonë që jo po ikën njerëz të LSI-s, jo po kështu. Nuk ndalin dot vrullin e trinjve. Realisht ka pasur ikje nga LSI, jo? Nuk është se nuk ka pasur ikje. Tek tuk me kokra mendoj në çdo parti ka, sepse partia është një institucion i hapur. Po pse zgjen dikush nga partia juaj ta bëjë publike e ikën, no? Se edhe nga partitë e tjera. Është një pyetje logjike që mund ta bëj kushdo. Si jo, është ender e hershme tashmë Edi Ramës, ajo shkrija në thonjza do të thoja e Lëvizje Socialiste për Integrim. Po këtu s'kemi Edi Ramën këtu po gradecë. Po urdhrat nga i marrin edhe këta, kështu që nuk është se mbaj shumë përshtypje. Është një ndër ti për shkrijen e Lëvizjes Socialiste për Integrim, merr një apo dy ish funksionar të lartë, po që për mua këto nuk janë shumë të rëndësishme, më kupton, ata janë thjesht për largime për interesat e tyre personale. Këtu në Pogradec nuk është se kemi patur probleme të tilla. Kështu që nuk është shumë e rëndësishme. Këto janë thjesht tallalle mediatike të rilindjes
e cila mundohet sa më shumë të fryja sa i kauzës apo andrës në thonjësat ati që do shkri lësi, nuk e shkri në okay. lësi. U bëgaloj pak për sërjet e këtëja, përse për këtë rinis në proporcion në zjedhe dhe 25 prillit. Si pas mendimin të uaj, si kategorizohet rinja po gradecare, ku profilizohet më së shumë të tek subjektet politike? Tani nuk dhe themi gjithmonë të klësia, por si pas mendimi të uaj, një mendimi përgjithshëm. Atëherë, në LSI, Lëvizja Rinore për Integrim, sigurisht dhe ajo është pjesë e strukturave të saj, që do të thotë, të rinjt, sikurse edhe strukturat, kanë një bashkëpunim midis tyre. Po. Në fakt, dua të theksoj që shumë prej të rinjve kanë marrë dhe përgjegjësi në struktura, janë drejtues organizatash, dhe kjo po ta mendosh në Lëvizjen Socialiste për Integrim, në Pogradec, mosha më e re, do më thënë, përqindja më e madhe e moshës është në 30 vjeç. Që do të thotë, rinja është... Përse e përket? Do më thënë, ju vazhdoni me teorinë e dikurshme që Lëvizja Socialiste për Integrim është një parti politike që në qendër të saj ka rinin apo. Patjetër, fokusion kryesor është rinia, ne këtë e kemi treguar me kohë, po të shikosh ke plotë rinë që ne kemi pasur deputet, kanë qenë pjesë të Këshillit Bashkiak, kanë pasur përgjegjësi shumë të shumta. Pra kjo tregon që mbështetja jonë ndaj të rinjve ka qenë dhe do të jetë gjithmonë, do të jetë prioritet pa diskutim. Në rrafshin e brendshëm partiak, a mendoni se do ta evoluoni më tepër dhe më tej këtë pjesë deri në ardhen ndoshta edhe në pushtet? Sigurisht, qëllimi jonë ky është, fokusion kryesor, si përse të thash. E kuptoj. Nga ana tjetër, ka dhe një element që mua më shqetëson shumë, është popullimi, largimi nga vendi ynë. Ka shumë të rinjë që në jetën përditshme takoj dhe më thonë që Armand në Shqipërinë nuk mund të rrim dot. Po pra, kjo vjen si pasojë shumë elementë. Një nga elementet kryesor është ekonomia, papunësia, pagat jo mirë paguara. Pra, nëse një i ri nuk ka mundësi se ku të punësohet, çfarë prej të bëjë ai i ri këtu në Pogradec? Shkon në orën 5 mbas ditës, e shumë tani të rinë do të shikojmë ose në kafe, ose do të ikin në shtëpi. Pra, sepse as të rinë kanë mbetur pothuajse mosha më e madhe, mosha e tretë, gjë që të rinë pse nga mungesa mos perspektivës. Në rast se të rinë nuk kanë perspektivë, nuk kanë arsye pse të qëndrojnë. Pra ne duhet të jemi ata që të mbajmë përgjegjësi për të rinjt. Ne duhet të jemi ata që perspektiva ose punësimi ose çdo gjë, domethënë ne duhet t'i japim ata që të hapin porta për të rinjt, dhe jo të jemi ata që të shtyn të largohen. Domethënë kjo është një dhimbje vërtet shumë e madhe. Domethënë ju potencioni që dyert për rinin janë të hapura jo vetëm në subjektin tuaj politik, por edhe nesër në rast se vjet do ketë një platformë të posaçme për rinin apo jo. Kur flitet për rinin, unë në fakt gjëja më që nuk më pëlqen është kur të rinë gjykohen, kur janë ose kur përfshihen në politik ose kur bëhen pjesë e forumeve të ndryshme. Kanë edhe paragjykim. Se duhet ta paragjykosh një të ri që është pjesë e një forumi që do të jap nga vetja e tij, do të investoj, do të ta angazhohet, por ka dhe ai ato pikpamjet e tij politike. Pse ti duhet që një të ri, më fal, të mos e lejosh të bëj diçka vetëm se është me një pikpamje politike? Jo, në politika në një farë mënyrë të rinë dhe po i ngurtëson me veten e tyre, po ja u bën akoma më të shumtuar dhe po zgjedhin më mirë të largohen nga kjo. Në fakt mua nuk më lejohet të jap opinionet mia ashtu, por një opinion do ta jap, është shumë e rëndësishme në fakt që rinia të përfshihet. Ne do mund të bëj ftesën sot një herë për një debat rinor i cili do zhvillohet dhe më tej. Është shumë e rëndësishme që rinia të përfshihet, qoftë edhe politikisht, për shkak sepse nëse ka elemente që sot nuk shkojnë është sepse nga neglizhenca e rinve apo edhe nga neglizhenca e tjerëve. Dhe zgjedhin të largohen. E kuptoj. Të më thëmë, për këtë pak a shumë bashkojmë me mendime. Më thash, dhe pse nuk më lejohet në këtë rast, po jap një opinionin tim. Po për ju, nga ana e partisë, Dorian, ka një platformë e cila është prezentuar në lidhje me ndalimin e shpopullimit? Unë para se t'jap një përgjigje kësaj, do të kujtoj një nga premtimet elektorale të famshme tashmë të Edi Ramës, kur erdhi në pushtet në vitin 2013, ai premtoi 300 me vende pune,
Por ajo që 280.000 ta kemi realizuar në një deklaratë tjetër. Me shifrat e Benametit po. Ndërsa me shifrat reale ne shikojmë terren se si jemi. Kështu që ai premtoi 300.000 vende pune, por në realitet jo vetëm që nuk ndodhi kështu, por u larguan 500.000 qytetarë nga Shqipëria dhe këta kryesisht janë brez i ri, janë e ardhmë e këtij vendi. Dhe për këtë arsye Lëvizja Socialiste për Integrim është angazhuar fort, por edhe duke e vendosur edhe në program si pikë synim, kryesisht për familjet e reja, ka shumë pika të rëndësishme aty ku mund të përmendim, një ndër to është quhet nga bebja në bebe. Po, ndërkohë kam edhe unë materiale. Ndihmon familjet e reja kryesisht, të cilat sapo krijojnë. Ndërkohë që e vazhdojmë në pjesën më pas, materiali numër 5, lutem. Është një paraqitje e platformës nga Bebja në Bebe. Si pasoj e largimit masiv, sot ka më pak shqiptar që jetojnë në Shqipëri. Trendi është negativ, popullsia po largohet dhe mosha mesatare po rritet. Ky fenomen duhet ndalur më njëherë. Mbështetja për familjet e reja dhe fëmijët e lindur do të vazhdojë. Ne do të fillojmë më njëherë programin nga Bebja në Bebe duke krijuar fondin mbështetës për çdo fëmijë të sapo lindur. Pra $1,000 fond fillestar në lindje, i cili do të thehet në vlerën rreth $25,000 në momentin që ndërton familjen e tij dhe sjell në jetë një fëmijë. Do të përcaktojmë minimumin etik si referim bazë për ndihmën ekonomike dhe asistencën sociale, si dhe do të fuqizojmë gruan si themeli familjes nëpërmjet programeve tona mbështetëse. Ne e mbajmë fjalën. Shqipëria do të bëhet shtëpia juaj. Miqë, u rikthyem përsëri në studio për të vazhduar diskutimin me kryetaren e Lërisë në Pogradec dhe zëvendës kryetarin e DSI-s në këtë qytet. Kjo është platforma pak a shumë që po, është prezentuar nga zonja Kremadi, kronika, po. Por personalisht më duket pak në njerë si kontraverse. $25,000 çështje këndvështrimi. Jo, mendoj, sa i përket një afati thotë deri në një moshë caktuar $25,000. Ja do ta shpjegoj. Është 26-27 milion lekë. Po, do ta shpjegoj shumë thjesht. Dhe cili është edhe bën, ose? Po, s'ka problem. Në momentin që krijohet një familje re, lind një fëmijë, depozitohet më njëherë nga buxheti i shtetit një shumë e caktuar që është menduar $1,000. Duke ditur ne që çiftet e reja krijohen pas moshës 25 apo 30 vjeç, atëherë kjo shumë e caktuar e depozituar tashmë, në momentin që kjo bebe riprodhon veten, si thuash, martohet dhe krijon edhe kjo familjen e vet, mendohet që kjo shumë ta tejkaloj $25,000. Për ne ekonomistët, që ne dim disa strategji të financës, mund të themi që është një strategji që quhet vlera në kohë e paras, ku për llogaritet dhe interesi, por edhe afati i maturimit, dhe është bërë për llogaritje e qartë dhe sakt që mbas 25 apo 30 vjetësh kjo shumë, ky $1,000 që është depozituar sot, të arrij në $25,000. Por duhet të theksojmë gjithashtu $25,000 nuk i ka kursim me një familje. Duhet të theksojmë gjithashtu, mos më duket fal. $25,000 ka një reprint, 25.000 ka prindi tjetër, sepse ai dikur i është depozituar $1,000. Pra çdo familje e re pas 25 apo 30 vjetësh ka minimalisht $50,000. Nuk besoj se është ndonjë shumë jo e konsiderueshme, kështu që mendoj që është një ndihmë që mund t'i jepet çdo familje të re dhe kjo është një strategji për të ndaluar shpopullimin e vendit. Po nuk duket pak si utopi realizimi i kësaj platforme? S'është fare utopi, kjo është janë vlera të prologaritura nga ekspert, nga specialistë të fushës, kështu që nuk ka pse të merret si utopi. Më duket pak e paralizueshme në pamje të parë, nuk e di si vazhdon dhe programi detajuar, por me $25,000, do më thonë... $50,000, 25 njëri dhe 25 tjetëri. E kuptoj, por nga njëra anë, një familje shqiptare, mesetare, po? Momentalisht edhe 5.000 euro i ka shumë të kursyre nga njëra anë. Po pa tjetër, duke par gjendjen e sot me mbatje dhe më pak, do të thoja, por unë mendoj që kostua që ka shteti jonë është vetëm ai $1,000 që depozitohen në fillim.
Pra, do me interesat bankare janë shumë të ulta, do të flasim për këtë. Vazhdojmë me interesat bankare, po patjetër, po ka edhe fondet sigurimi. Kështu që ajo është thjesht interesi në kohë që merr ky prim që vendoset para lindjes së fëmijës. Kështu që është llogaritur nga ekspert, nuk mendoj se është në pikë për tu. Do ta vazhdojmë diskutimin pas një hapësire të shkurtër publicitare. Dhe do të rikthehemi përsëri në studio, por së pari do të falenderoj dhe sponsorin general, Aktiv Vitamin C, i cili bën të mundur realizimin e këtij emisioni. Do të thonë që vitamina C në këtë periudhë pandemie është shumë e dobishme për të rritur imunitetin, kështu që të gjithë të cilët konsumojnë 1000 mg në ditë, gjithmonë do të jenë më të mbrojtur se të tjerat. Publicitet. Djola Dosti, nutricioniste dhe themeluese e mësimeve të djolës. Vitaminat janë si parat, nuk ja dini vlerën, derisa i humbisni. Prandaj jam këtu për të folur për vitaminën C. Fatkeqësia e trupit ton është që ai nuk mund të prodhojë vitaminën C, që do të thotë se ne duhet ta marrim me ushqim. Produkti Active Plus Vitamin C me shi e limoni përmban një optidozë ideale të kësaj vitamine me 1000 mg. Për fëmijët, doza ditore e saj varion nga mosha dhe gjendja shëndetësore. Mbron nga ftohja dhe gripi, ndihmon në përthithjen e hekurit. Për të mirën tënde, Active Plus Vitamin C. Në këtë gjungull, lulët e bukura janë me therë. Do marrë qiftë nore, do dalë për qa, jamën shoko, jamën. Grejzat nuk pysin fort kur marrën erë. Gjarpnat janë mjeshtër të manipulimit, deri sa nuk dalin shqipunjat në gjallë. E drenusha nuk njëhet kur më gjallë se kur e shëlluanin. Hamshuri fshin qka ti delë për para. Graveqarët dalin nga strofëli, e ti varët për qka ki dalë. Veç mos hara, në këtë gjungë është veç një rehu. Go bigger or go home. Go Plus, pije energjike. Ajo, ka magji. Ajo, ka pasion. Ajo është originale. Ajo ka guxim. Miqë, ju rikthyem përsëri nga kjo hapësirë publicitare për të vazhduar diskutimin përsëri në studio në lidhje me Lëvizjen Socialiste për Integrim, kryesisht edhe me Lëvizjen Rinore për Integrim në qytetin e Bogradesit, prezantimin e platformave përkatëse, duke ditur që partitë më të mëdha në vend kohëve të fundit ose më saktë brenda 2 javëve të fundit kanë filluar paraqitjet e platformave elektorale të tyre, ku në qendër ka qenë ekonomia, arsimi, shëndetësia e tjerë e tjerë. Po që ndrojmë përsëri tek pjesa e ekonomisë, aty ku ndaluam pak. Prezentovëm pak a shumë platformën nga BBN e BEVE, është një nga program, pikat e programit ekonomik. Risi do të thoja unë në programet e partive politike, nuk e se ka qenë i është një risi. Ku vazhdojnë programi ekonomik i Lëvizjes për Integrim? Pak në ishës paraqitur. Kryesori, mendoj unë, po që është edhe në unison me opozitën e bashkuar, me Partinë Demokratike kryesisht,
është taksa 9% tatimi shesht, që sot ne kemi tatim progresiv, arrin deri në 23% mbi të ardhmen. Ky tatim mendojmë që do të ndihmoj shumë biznese, do t'i japi një oksigjen bizneseve. Ndërsa ajo që ka Lëvizja Socialiste për Integrim premton dhe mbas 25 prillit do ta marrë si angazhim, është përjashtimi nga taksat për çdo person me të ardhmen 935 mijë lekë. Pra zero taksa për çdo individ i cili ka të ardhur deri në masën 35. Përsëri më lini një pyetje. Duke qenë se premtohet një sër investimesh, premtohen një sër rrisish, siç edhe ju e theksuat, po. Ndodh që t'ulen taksat, do të thonë që i bie nga do vit të gjem lekë. Ku do të gjem lekë? Shumë e thjesht, patjetër. Sot ne e dimë që ekonomia shqiptare është kolaps. Për çfarë ka erdhur ky kolaps? Ky kolaps ka erdhur për shkak të PPP-ve të famshme të Edi Ramës, të cilat janë është një strategji ekonomike e kritikuar shumë edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, të cilët po e kalojnë ekonominë shqiptare në recesion thellë. Janë disa shërbime apo ku diun si mund ta quajmë, të cilat nuk janë të nevojshme për Shqipërinë apo për ekonominë shqiptare, po shumë e thjesht mund të përmendësh check-up-in e famshëm që të merr 100 milionë euro në vit, mund të përmendësh koncesionet e rrugëve të famshme Milot Baldret, por edhe Fier Milot, kështu që janë koncesione janë që nuk i duhen, nuk i hyn njeriu punë. Në fakt zotë edhe Rama edhe diçka dua ta përmend me patjetër, më fal. Kote fundit po jepet një koncesion shumë i rëndësishëm, është dhënë një koncesion, të cilat mediat për fat të keq, për fatin ton të keq, media duke se i bëjnë shumë bojë, është koncesioni i aeroportit të Rinasit, që po jepet Shefqet Kastratit. Okay. Njerëzit duhet i din këto gjëra. Mediat këtu në tek ne meren me qitjanet e kryeministrit, por nuk meren në ato me të cilat vërtet ka rëndësi. Duhet t'i akuzojmë edhe mediat në këtë gjë, sepse bëjnë... Disa po, disa që e meritojnë, pa tjetër. Ndodhë që bëjnë edhe opozitë më shumë se vetë opozita, por duhet t'a vazhdoj... Nuk e... Sa i përket koncesionin që diskutuat, në të paktën në qëfar jepet po vetë fundit, ky koncesion synon që të uri njërë çmimet e fluturimeve. Nga nga tjetër, fitimet vinë për shtetin shqiptar, nuk shkojnë më për një tuaj. Jo, fitimet shkojnë për kompaninë private, nuk shkojnë për shtetin, sepse koncesionin në thellë... Nuk dalin një shtetit si që ndodhte me kompaninë kineze dikur, no? Koncesionet në thellë kanë, nëse nuk arrijet ai target, koncesionari merë lek nga shteti, nëse nuk arrijet targeti. Pra është dëm për ekonominë shqiptare. Nuk është koncesioni të ardhur për ekonominë shqiptare. Është të ardhur për biznesin. Po, për biznesin që e merr koncesionari. Ju mendoni që kjo të kalonte në proporcion ose në për llogaritë të shtetit, pa kaluar në koncesion, po, i ka shteti mekanizëm? Mund të jepë, po patjetër që i ka shteti, po si pati shteti mekanizëm. Po pse i paska privatit dhe si paska shteti? Ju theksoni që ekonomia është në kolaps, ndërkohë që shteti mund të menaxhojë një supermarket siç është aeroporti. Po, është pak kontroversale. Jo, nuk ka të bëjë me ekonominë sa i përket saj. Kështu që institucionet janë, ne kemi institucione të cilat për fat keq janë kthyer vetëm në zyra pune. Ata njerëz që punojnë për ato institucione mjafton të angazhosh, ti vesh në punë dhe çdo gjë arrihet. E kuptoj. Nga ana tjetër, për sa i përket dhe ekonomisë vazhdon dhe më tej programi. Po, po. Vazhdon, siç e thash, 9% taksë shesht, mbështetja ndaj arsimit lart që sot për fat keq nuk e di 1.5% e projektit e produktit brendshëm bruto. Do flasë edhe teja, mendoj, për arsimin lartë. Lësia merë angazhimin të qënë në 5% të produkti brendshëm bruto, sepse sot arsimi është një plagë e madhe për Shqipërinë. Një tjetër pike programit që është shumë rëndësishme, por që ndikon edhe në formalizimin e ekonomisë, ka të bëjë me rimbursimin në 5% të vlerës për çdo blerje, me përjashtim të shpenzimeve që kryen në endet publike. Materiali numër 4, i themi diskutojmë. Okay. Presim një sa të... Materiali numër 4 synon dhe ribursimin 5% që janë dhe... Kërë kam përshtypje se është për arsimin, është për mbështetjen e arsimit në 5% të... Ju kërkojnë ndjes materiali numër 9, gjë që ndodhe. Salam.
Do më thonë, kjo është pjesë e materialit 5%? Po, rimbursimi për çdo shpenzim që kryen familjarët. Si do të kryet kjo rimbursim? Do të jepet në dorë? Shumë, jo, shumë e thjeshtë. Kjo ndihmon shumë edhe në formalizimin e ekonomisë, siç e thash. Ti do shkosh në një supermarket, do marrësh patjetër, do kërkosh kuponin tatimor, atë kupon do ta akumulosh apo do ta ruash diku, por edhe mund të bëhet rimbursimi edhe elektronikisht. Kota e fundit është edhe te karta e identitetit, sepse ajo përmban informacion elektronik. Akumulohet një herë në 3 muaj apo 6 muaj, këto janë teknikalitete të cilat mund të zgjidhen më pas. Sot e rëndësishme është që të bëhet kjo rimbursim i kësaj vlere. Domethënë, në një logjikë shumë të thjeshtë, qytetarët duhet të grumbullojnë këto dhe në fund të periudhës 5% vlerës totale të 5% i gjithë vlerës totale të ushqimeve, karburante, veshmbathje, përjashtuar pagesa në ente publike, siç janë energji elektrike, ujë, pishë. Do të qëndroj përsëri këtu para se të kalojmë në pjesën e arsimit pastaj, por për sa i përket dhe përshtatjes dhe korelacionit ndërmjet dy partive, domethënë Partisë Demokratike dhe jush. A keni pikat përbashkëta këtu? Shiko. Lëvizja socialiste për integrim, por kryetarja e kësaj partie e ka theksuar që këto janë, mund t'i theksojmë, janë 5 pikat, janë vi e kuqe që do t'i jepen Partisë Demokratike për dhe gjithë opozitës, pra plotësimi këtyre 5 pikave, shumë rëndësishme, është ajo që duhet të plotësohet, në mënyrë që të ketë një bashkëpunim, mendoj, mbas 25 prill. Po jo se nesër në rast se ju dini në një koalicion, në një qeverisje të përbashkët. Aktualisht jemi në koalicion. Flas në një qeverisje të përbashkët, do ndodhi që me Salatëve mund të mos ketë zbatim 100% të platformave. Se mund të zgjënjëse për dyja palët. Nuk besoj. Lëvizja socialiste për integrim, gjithsesi, këto 5 pika, të thash edhe njërë, janë vije kuqe për komplet opozitën. Do të thotë, sot del premton, pas 25 prillit, merr angazhimin që këto 5 pika t'i kthejnë në ligje, në shërbim të qytetarëve. Kështu që është shumë e rëndësishme që këto 5 pika Lëvizja Socialiste për Integrim t'i vendosë në funksion pas 25 prillit. Nga ana tjetër, ka dhe një diçka që ju përmend pak a shumë çështja e uleve të taksave apo tarifave të ndryshme. Ka një paraqitje historike, që çdo parti që vjen në pushtet premton ulje taksa dhe sa herë që vjen në pushtet i ngre taksa. Pse, do të them, pse këtë herë ne duhet ta besojmë ndryshe nga vitet e shkuara që do të ndodhi realisht në premtim? Ne duhet ta besojmë sepse realisht ekonomia është në vështirësi të thella, por unë siç e thash, ulje e taksave apo kudo gjenden lekët, sepse aty është problemi i madh, është anullimi i atyre koncesioneve që janë korruptive. Dhe mendoj që aty do të jepet oksigjen ekonomisë, kështu që nuk është shumë problem ulja e taksave apo tarifave, por është thjesht çështje vullneti. Që duhet ta kenë partitë politike në mënyrë që realizojnë ato që kanë premtuar. Kjo është thjesht çështje vullneti, nuk është. Nga ana e programit arsimit kanë në fakt një pjesë shtohet një taksë re për bizneset të mëdha, ha? Për 200 kompanitë të mëdha është taksa e së ardhmes, është cilësuar, është 1% të fitimit të 200 kompanive. Të 200 kompanive më të mëdha që janë në Shqipëri, kështu që nuk është se është një taksë që rëndon shumë bilanceve apo buxheteve të kompanive. Ky 1% që do të shkojë më një herë është i destinuar të shkojë vetëm për Ministrinë e Arsimit. Në buxhetin e Ministrisë së Arsimit dhe nuk përdoret dot as për një lloj shpenzimi tjetër. Kështu që edhe kompanitë e mëdha mendoj se kanë kënaqësisht ta paguajnë 1% për të ardhmen e fëmijëve të tyre. Këtë do shohim, por se këtë thot partia, se thot po do vendosen në ligje, kështu që nuk është se është një gjë e madhe, mund të ky 1%, kështu që pra këtu dalim që shtojnë taksat, shtohet niveli taksave qoftë edhe për biznes. Po për kompanitë e mëdha që fitojnë shumë edhe shtohet kjo taksë, kjo nuk besoj se rëndon shumë. Kjo është totalisht politike majt. Vazhdojmë tek pjesa e arsimit, materiali numër 3, ju lutem, dhe rikthehemi përsëri në studio. Shqiptarët veçanërisht të rinj përballen me shumë sfida të mëdha: papunësinë, koston e jetesës, shpopullimin e vendit, integrimin në Europë. Një sistem arsimor cilësor që prodhon profesionist dhe jo kartona diplomash është zgjidhja e vetme për të garantuar punësim të mirë paguar dhe për të krijuar besimin se ardhmja për të rinjtë tan është këtu, në Shqipëri, për të përgatitur qytetarë të denjë europian.
Prandaj ne do të realizojmë një reformë tërësore në arsim, duke paguar në mënyrë dinjitoze mësuesit tan, duke lidhur shkollën me prodhimin, me biznesin dhe me tregun e punës. Ne do të mbështesim realisht arsimin me 5% të prodhimit brendshëm bruto. Ne do të vendosim taksën e të ardhmes në 1% të fitimit të 200 kompanive më të mëdha. Ne do të masivizojmë programin Mëso dhe Fito, që profesionistët e rinj të punojnë dhe të fitojnë pranë biznesit ndërsa mësojnë në shkollë. Ne do të investojmë në kërkimin shkencor dhe inovacionin, që të rinj tanë të tregojnë talentet e tyre dhe që shoqëria dhe ekonomia jonë të konkurrojnë me dinjitet, me fqinjet dhe me botën. Ne e mbajmë fjalën. Shqipëria do të bëhet shtëpia juaj. Atëre, kjo ishte paraqitja pak a shumë e përmbledhur nga zonja Premadhi në lidhje me pjesën e programit për arsimin. Duhet ndalemi më specifikisht për t'i shpjeguar. Shihet një potencim direkt në lidhje me një sistem karriere. Do më thonë, sa po del nga bankat e universitetit, të kesh edhe një treg punë të sigurt, thuhet në deklaratë. Sigurisht, sikur se ne e përmendëm edhe pak më përpara, që ka të bëj shumë arsimi i lidhur me tregun e punës. Por unë dua në fakt të theksoj se LSI ka një program shumë të qartë dhe të realizueshëm mbi të gjitha. Ku pika kryesore është dhe arsimi. Unë në fakt do rendis disa prej pikave më të rëndësishme, që është të rris buxhetin për arsimin në 5%, ku 3% të shkoj për universitetin, arsimin para universitar, dhe 1.5% për arsimin e lartë dhe 0.5% për kërkimin shkencor. Materiali numër 4 paralelisht, lutem. Dhe sigurisht dua të prek edhe pikën ku rritja e rrogave për mësuesi deri në dyfishim. Kjo supozohet të jetë që në mandatin e parë të qeverisjes dhe sigurisht të rritet mirëqenia dhe cilësia e mësimdhënies. Diçka tjetër shumë e rëndësishme është sigurimi i teksteve falas për nxënësit nga klasa e parë deri në klasën e 9. Po. Sigurisht të standardizojmë kurrikulum para universitare për nxitjen e mendimit kritik si përmarrjen dhe edukimin qytetar të fëmijë. Pra, kjo duhet që të bëhet një ndërhyrje, për ta thënë më thjesht për qytetarët, është një ndërhyrje e cila do të bëhet në tekste për të pse duhet bërë kjo ndërhyrje? Çfarë nuk shkon këto elemente? Domethënë çfarë nuk shkon në botimet aktuale? Po, në fakt, ajo e cila më së shumti i prek, qofë si në ekonomi dhe familjet shqiptare, është shpenzimi direkt në momentin që ti shkollon një fëmijë, që do të thotë. Ti, në ratë parë, për te i shpenzimeve të tjera ekonomike, në momentin që ti mbështet fëmijën qofë në gjimnaza apo në universitet, ti duhet të paguash që nga klasa e parë deri në klasën e 9, librat me lekë. Dhe kjo ekonominë së familjes sigurisht që është e papërballueshme. Është vetë ekonomisë familjare, kaq. Sigurisht, dhe kjo është shumë kryesore dhe është ekonomisë familjare. Po, si nuk është një ndim, po. Pak a shumë nuk afrohen plotësisht me programin e Partisë Demokratike në këtë rast, sepse në atë që un kam parë edhe nga ky subjekt i lançuar, shoh që kohëve të fundit ata mendojnë se dhe një pjesë e botimeve të universitare do t'jepen falas, do më thonë, ju se përfshini këtë gjepë e. Atëherë, investimi kryesor për sa i përket arsimit është të përgjysmoj shpenzimet e studentëve. Që do të thotë, duke ulur tarifa, duke ulur dhe koston e jetesës. Kjo pasaj përfshin të gjitha... E kuptoj, po për jetën studentore, për sa i përket do të ketë lehtësime të ndryshme të studentëve në qytetet përkatëse universitare ku ata studion? Po, pa tjetër, mendoj që këto janë pikat më thanë që më shumë më tepër mund t'i përfshi Partia Demokratike, më kupton, sepse janë çështje, mendoj që i takojnë planit të saj, kështu që LSI-a i ka shumë të qarta planin për arsimin. Pash pak a shumë edhe për nxitjen e kërkimit shkencor. Është një gjë që unë e shoh kryesisht është tek pjesa e revistave botimeve të ndryshme shkencore që kohëve të fundit në Shqipëri nuk është. Nuk është. Dhe kjo është shumë e vërtetë dhe jo më kot ne kemi kushtuar këtë buxhet. 0.5 të buxhetit do të shkojë kërkimit shkencor. Jo më kot.
Dhe çfarë synohet dalin nëpërmjet këtij produkti? Mendoni se mundet të ketë një kualifikim të mirë për pjesën e... Pa diskutim, kjo është dhe një nga arsyet që ne duam, dhe më të në tarim deri në një... Standard. Okay, do kalojmë në apsirë tjetër publicitarit dhe rikëthejmë i përse një studio. E dini se Max Optika është edhe në Pogradec? Po, ashtu është. Tek ne mund të gjeni syzet e markave më të mirë njohura, xhamat e teknologjisë së fundit Hoya Blue Control me mbrojtje maksimale ndaj pajisjeve digjitale me 30 garanci. Prisni, se nuk mbaron me kaq. Tek ne mund të gjeni vizita okulistike me specialistë huaj çdo të jetë nga ora 10 deri në orën 15. Na gjeni në rrugën Reshi Çollaku përball Hotel Engelanës. Për më shumë, na kontaktoni në numrin e telefonit 069 40 45 453 ose në numrin fiks 0832 25 070. Max Optica, shumë modele, shumë zgjedhje. Mishë rikëthujem përseri në studio në emisionin 60 minuta. Duhet theksoj që përseri të gjithë qytetarët të cilët duan të marim pjesë në emisionin për mjetë së mësëve të ndryshme edhe pyetjeve për studion mund t'i lançojnë në numri që ndodhet në cep të ekranit. Ndërkohë, sot po flasim për qështjen e lëvizit socialiste për integrim pozitat e kësajt fundit dhe programin që ajo po paraqet për zgjedhjet e 25 prillit. Duhet theksoj që ritransmetimi i emisionit jepet ditën e nesme, pra ditën e hënë, në orën 16:00 këtu në televizionin Sosat. Të vazhdojmë përsëri për sa i përket një materiali për të diskutuar dhe pastaj për të fokusuar në qytetin e Pogradecit dhe tek strukturat lësisë në të qytet. Materiali numër 7 është alternativa e lësisë. Të gjithë shqiptarët sot, të rinj dhe të moshuar, burra dhe gra nga veriu në jug po përpiqen për të mbijetuar. Familjet shqiptare po kërkojnë me dëshpërim të gjejnë punë, po luftojnë me koston e lartë të jetesës dhe po përballen me pamundësinë për një jetë më të mirë. Pothuajse të gjithë shqiptarët janë më keq sot se 4 vite më parë. Shumë po humbasin shpresën. Shumë prej tyre po largohen nga Shqipëria. Pak ditë na ndajnë nga data e ndryshimit dhe shqiptarët kanë nevojë për ndihmë të shpejtë. Ne e kemi alternativën, që e kthejnë Shqipërinë të jetë sërish shtëpia juaj. Një program real, i hartuar me përvojën e profesionistëve më të mirë dhe me fokus vetëm mirëqenien e çdo familje shqiptare. Nisur nga emergjenca për ndryshim, brenda programit madhor të LSI-së, ne kemi hartuar politika specifike me efekt të shpejtë që do të krijojnë punë me pak të mirë paguar. Do të ulim koston e jetesës dhe do të mbajmë të rinjtë në Shqipëri. Këto do të jenë politikat prioritare për ne, pasi ne e dimë se shqiptarët kanë nevojë për ndryshim, i cili duhet të ndodhë sa më shpejt të jetë e mundur. LSI është angazhuar me politika të detajuara që do të cilin mirëqenie reale për ju dhe familjet tuaja. Kjo do të jetë rruga me të cilën do të krijojmë vende pune, do të krijojmë më shumë mundësi dhe do të cilim shpresën që Shqipëria të jetë shtëpia juaj. Ndryshimi po vjen. Ne e mbajmë fjalën. Ne do ta bëjmë Shqipërinë shtëpinë tuaj. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim tha që do të ketë punë të mirë paguar për shqiptarët si një mënyrë që të qëndrojnë sa më shumë dhe të jenë sa më të kënaqur me qeverisjen e vendit. Do jetë si puna e dikurshme që pak a shumë është akuzuar, të pak në Lëvizjes Socialiste për Integrim është akuzuar shpesh herë në pushtetet e kaluara se merrte fustën punë shumë njerëz për elektoratën. Shiko, lidhja e LSI-s me bazën nuk është se është që LSI-a ka lidhjen me bazën vetëm për të futur në punë, por LSI-a është e vërtet që e mban fjalën.
dhe këtë e ka treguar historikisht. Kështu që, por edhe për t'i futur njerëzit në punë, pse jo, kur është mundësia, qoftë në institucione private ku... Qytetarët apo militantët? Qytetarët. Ata që aspirojnë, kështu që nuk besoj se është një mëkat i madh që lësia mban fjalën dhe fut njerëzit në punë. E sidomos të rinj. Sidomos. Shtetja është. E kuptoj. Tani të rikthehemi s'e folëm për ta mbyllur edhe me këtë pjesë të fundit. Është pritshmëritë elektorale për 25 prillin. Në çfarë pozita është ndodhe Lëvizja Socialiste për Integrim? Konkretisht në qarkun e Korçës, por edhe në Pogradec, duke pasur se parasysh që Pogradeci ka qenë historikisht, domethënë, vilë si sa më i madh i votave për këtë forcë politike në qarkun e Korçës. Është e vërtetë që Pogradeci është kontribusi më i madh i rezultatit të lësisë në qark. Dhe zgjedhjet e 2017 se treguan këtë, përqindja më e madhe e votave të qarkut erdhi nga Pogradeci. Edhe këto zgjedhje nga ajo se çfarë ne na transmetohet çdo ditë në terren, mbështetja e madhe e qytetarëve, do të dalë një rezultat spektakolar, mendoj, qoftë në rezultatin e Pogradecit, por edhe në komplet qarkun. Ne kemi pritshmëritë tona, sigurisht pritshmëritë janë shumë të larta. Cilat janë këto pritshmëri? Mund t'i kemi publike e parashikuar? Shiko, çdo parti bën sondazhe, e kupton? Bën sondazhe më vete, kështu që ne e dim se ku jemi sot, mund të them sot me bindje, që ne sot jemi të sigur të dy mandatin qarkun e Korçës, po luftojmë fort për të tretin, jemi shumë pranë mandatit tret, dhe jemi dy muaj gjysëm para zgjedhjeve, prandaj nuk është një utopi e madhe që Lëvizja Socialiste për Integrim të marrë edhe tre mandate në qarkun e Korçës. Jo, më lind edhe një pyetje shumë natyrshëm, këto tre mandate ose më saktë dy më tepër. Do t'ja marrë IPD-s apo do t'ja marrë IPS-s? Ti je i bindur që këto janë mandate të Partisë Socialiste, janë të atyre socialistë që janë të zhgënjur, që i ka zhgënjur për 4 vitesh tashmë rilindje, i ka sorollatur rrugëve, i ka lënë pa shpresë, dhe ata mezi e presin dhe thashe pak më parë 25 prillin për ta dënuar me vot rilindje dhe për të votuar opozitën. E kuptoj, kemi emrat e gatshëm të kandidatëve të LSI-s deri në këtë moment, në momente që janë në listat zgjedhore? Ajo që është bërë publike tashmë dihet, drejtuesi i qarkut është zoti Ibrahim Llari, që është sekretari i përgjithshëm i LSI-s IPS-isht. Normalisht ai do të jetë i parë i qarkut. Për emrat e tjerë do dali shumë shpejt, mendoj, do shprehet qoftë kryetarja e partisë apo forumet drejtuese. Kur pritet këtë një verdikt të qartë për sa i përket emrave në listën zgjedhore? Unë nuk di ta them domethënë kohën se sa, por mund të them që shumë shpejt. Një pyetje tjetër që mund të lindje është për sa i përket përfaqësisë së pogradecarëve, do ketë pogradecar në këtë listë në të paktën në zonën e sigurt? Në këtë zonë, historikisht, Lëvizja Socialiste për Integrim, Degës Pogradec është përfaqësuar në qark, edhe në 2017, po edhe në 2013 kemi pasur një përfaqësi, kështu që mendoj, edhe për shkak të kontributit që ka dhënë, historikisht, Pogradeci meriton që të përfaqësohet, mendoj, në një renditje sa më të lartë. Këto mandate që duan kujtohen vetëm për fushat, bëjnë të mira për banorët dhe ju shkojnë deri më derë. Dhe më pas fitimit të mandateve, çfarë do ndodhi fitimit të tyre tre mandate? Apo shkojnë dhe ju premtojnë vetëm për të marrë votat? Më vjen një pyetje nga një qytetar. Do më thënë, ju premtoni vetëm për të marrë votat? Apo... Ne realisht kemi qenë për 4 vite që kemi qenë opozitë, ne kemi qenë terren. Nuk është se ne kemi, të më thënë, kemi pasur një shkëputje gjatë tyre 4 vites nga qytetarë. Ne kemi qenë aty, tani po shkojmë përsëri, kështu që ne, nuk është se ne po shkojmë që të premtojmë. Sepse ne aty kemi qenë, aty do të jemi pas 25 prillit me ta përsëri, kështu që mendoj që ata do ta kenë kohën e tyre të nevojshme që të kërkojnë ato se çfarë ne kemi premtuar edhe gjatë fushatës elektorale. E kuptoj. Po përsa i përket pjesës opozitarizmit në qytetin e Pogradecit, kur uleni me banorët e rrethinave, për çfarë jam mbushni mendjen banorëve, çfarë i thoni? Thjesht mburni lësinë apo shani edhe të tjerë? Në fakt, në
fal, dorë që të ndërpres, në fakt, në shikojmë të kundër tënë, janë ata që shprehen tek ne të parët, në, jo ne tek ata, sepse ka arritur deri në një far pik, ku njerëzit janë shumë të mërzitur, janë të zhgënjur, ka arritur pika aty ku nuk mban mend ndoshta. Dhe janë të parët ata që duan të shprehen dhe në një moment dalim në një konkluzion të gjithë bashkë. Pra niveli i lartë i paknajsisë, qeverisës gjatë 3-4 viteve, të qeverisës qendrore, por edhe 2 vite nga të qeverisës institucioneve vendore, paknajsia ka arritur kulmin, ata mezi e presin 25 prillin që t'i dënojnë me votë. Po këtë mënyrë ju e ndishni vetëm në përmjet të trokitur rrës dhe modern, apo se mediatikisht keni qënë pak të treqër, e? Mendoj se më rëndësishme është kontaktimi i njerëzve, drejt për së drejti, se sa me gjitha të edhe media pa tjetër ka rëndësine vetë, por rëndësia me madhe është kontaktimi apo trokitja dhe modern. Duhet ta dëgjosh tjetrin për balë, skepse merë feedback në përmet medjas. E kuptoj, po cilat e nga problematika që ju kanë thënë në shumë banorë, të ne përmëndëm paka shumë që dhe më thënë, a do bëhet këtë vënd si që përmëndi dhe Tea. Varfëria. Po problematika? Varfëria? Varfëria, pa tjetër shpo varfëria. Qëfar i thoni një qytetari cili ju thot jam deri këtu unë i varfër apo çfarë përmendoni? Në rast se njeriu, unë e përmenda edhe në fillim fare, në rast se njeriu humb shpresën, atëherë bie që ne të mos jetojmë. Pra njeriu rron me një shpresë. Njeriu duhet të shikojë atje ku i jepet shpresa, si të thuash, domethënë duhet që gjithmonë të mendoj për mirë dhe jo të jetë negativ në mendimet apo në zgjedhjet që duhet të bëj. Njeriu duhet ta shikojë dhe në aspektet të e kuptoj në aspekte të tjera. Të tjera. Por ndodh në një herë që ata të kenë shpresuar aq shumë dhe të tjera sa këtë herë dhe ti je vërtet në situatë. Kjo lidhet ndoshta me mërzitjen që do të thuash, ndoshta njerëzit janë mërzitur dhe nga kjo gjë, por nuk do të thotë që faktikisht opinioni publik është i tillë, domethënë njerëzit janë çik të zhgënjur në këto parti politike, me thënë drejtën ka 30 vjet që kjo periudhë e tranzicionit zgjatin çik si shumë këtu tek ne. Dhe ka një farë të drejtë përse i përket saj, por që mendoj që shumë shpejt do ndryshoj. Një profesor akademik në Shqipëri thot që në momentin kur tranzicioni, e kam fjallin për Artan Fugën, profesor Artan Fugën, thot në momentin kur tranzicioni shkon bi 25 vjetë është këtyr në sistem dhe ne. Dhe kur e thotë ai ka të drejtë, nuk kjo është edhe fal edhe partive politike, tre forcave të mëdha ku një bëni pjesë edhe ju. Për këtë duhet jemi. Po patjetër, patjetër edhe Lësia ka fajet e veta, unë nuk është se them që Lësia është pa faj. Ka fajet e veta edhe Lësia kur ka qenë qeverisje. Por mendoj se ne jemi pak më burrëror se të tjerë, ne i kërkojmë edhe falje për gabimet që kemi bërë. Nuk është mëkat të kërkosh falje para qytetarëve. Kështu që kemi kohë për t'i rregulluar edhe ato gabimet të së shkuarës. Okay. Ndodhemi në momentet e fundit të emisionit dhe paka shumë nëse keni në një mesazh për qytetarët, po jo le mundësin vetëm një minutë. Mesazhi im për qytetarët e Pokradecit është në datën 25 prill, dilni, votoni, vetëm votoni. 25 prillit do të jetë referendum i popullit shqiptar. Nuk ka më, do më thëmë, parti politike apo drejtues partije të shkel të drejtat e qytetarve. Këtu, sot është përmbysur komplet rendi kushtetues. Sot nuk funksionon institucionet, institucionet e drejtësisë punojnë në nëntrysninë e kushtetit, prandaj është e vetmja mundësi që 25 prilli t'i japi edhe njerë Shqipërisë rendin që meriton, liqëmërinë e institucioneve, dhe atës çfarë qytetarët kërkojnë. Okay. Unë falenderoj që sot ishit në studio me mua, falenderoj Dorian, falenderoj Tea. Është kënaqësi dhe ju ftoj gjithmonë dyert e televizionit Sosat janë të hapura jo vetëm për ju, por për të gjithë forcat politike janë, për të gjithë personat cilët e ndjen se mund të jenë të gatshëm të jenë përpara kamerave dhe të debatojnë dhe të marrin qëndrime të ndryshme. Unë ju falenderoj dhe që na ndoqët edhe këto të diel dhe shpresoj të shihemi të dielën tjetër po në 21 orë me tjetër temë të caktuar. Faleminderit.